si antare e një grupit strukturar. Jo, jo, un kur thua grup, kur thua grup më bën sinonimin e një antare të një grupit strukturar kriminal. Jo, un jam doktore shkencash, kam ardhur në këtë komision për të përfaqësuar Partinë Socialiste, ju po ju dëgjoj gjithë me vëmendje, është okay ti jesh në një show. Është okay ti jesh në një show, vetëm mos e marr seriozisht punën e komisionit, apo jo. Se ju e bën krahasimin dhe neve nuk reaguam, se tham opinioni juaj i lirë, ju kush e konsiderone. Patjetër, patjetër. Nuk i bëjmë dot opinioni, një gjë është opinioni. Sa etikës nga ana juaj, se ju të keni kuptuar që kemi këtë komision. Ju e drejtoni këtë komision. Patjetër, dhe neve nuk ndërhyjmë, ju lëm. Un e kërkoj nga ju, nuk po sugjeroj, nuk po jap mendimin tim tani, un po kërkoj. Është opinioni juaj. Jo, jo, po jap asnjë opinion. Un po kërkoj nga ju si drejtuese e këtij komisioni që sot të vendosni një standard për të gjithë ne. Nuk po them etikës se ka të qartë, po. Kodi etikës si ka të qartë. Në vijim e tutje, këto epitete, këto krahasime për asnjërin nga palët që të jemi shumë qartë. Faleminderit. Vetëm një fjali për zonjën Bilal. Tani dua të qaroj që si që jeti doktore shkencave jam edhe unë, por ju po silleni si grup i strukturuar kriminal. Fjala si është krahasim me qasjen tuaj që keni këtu për të mbrojtur njëri tjetrin, konfliktin e interesit për njëri tjetrin dhe për të mos zbatuar ligjin. Sepse grupi strukturuar kriminal është në fakt ai grup që ka dhënë këto koncensione dhe që ka kokën e vet Edi Rama. Ati grupit i drejtohen, por ju mos u sillni si ata për të mbrojtur një tjetrin. Dhe këtë krahasim do ta keni gjithmonë, jo, absolutisht jo. Këtë krahasim do ta keni gjithmonë për aq kohë sa do të shkeni ligjin, nuk do zbatoni ligjin dhe do mundoheni që të mbroni njëri tjetrin. Ato që hajn kumlla, ato që hajn kumlla dhe darda. Fix si grupi strukturuar kriminal. Këtu do i jetojmë gjithë, edhe ato që kanë ngrënë kumlla, edhe ato që kanë ngrënë darda, edhe ato që kanë ngrënë mandarina, për shembull, në këtë rastin konkret, se e ka thënë vetë kryeministri, ose po e themi neva. Mandarina këta i nxori kryeministri, se si dinim, kështu që ato kanë funksionuar si grup kriminal. Juve ju lutem mos u bëni mburoj, sepse nëse bëheni mburoj aty korrupsioni, abuzimi, veprimeve të këtij grupi të strukturuar mbështet. Am falë të lutem, nëse juve dini mburoj e këtij grupi të strukturuar kriminal, atëherë dhe ju bëheni palë, pra mos u bëni palë, e kam shtruar unë dorën e bashkëpunimit që ditën e parë, mos e mbroni korrupsionin, ajt bëhemi bashkë, sepse dhe juve keni për detyrë dhe ndaj votuesve tuaj, që të bëjmë transparencë, të bëjmë hetim serios parlamentar, Mos mbroni asnjërin prej atyre, sepse është kriminale të vjedhësh paratë e shëndetësisë, sepse kanë kosto jo vetëm financiare, por mos shumëti shëndetësore dhe jete. Jo, jo, morale, se s'kanë morale ato që kanë vjedhur këtu, jo, as po shkoj fare tek morale, mondi se do jetë në vot, lutem, mondi, lutem se. Jo, jo, po se do fus këto çështjen. Meqense ju si po le replikën e tham pra tani, nëse ju mbroni grupin e strukturuar kriminal, atëherë edhe juve bëheni pal me krimin, është e qartë kjo. Ju keni rastin tani të dëshmoni që nuk jeni. Dhe këtu do ta dëshmoni që nuk jeni palë, ju nuk mbroni korrupsionin, ju nuk mbroni shpërtimin.